Partisë Demokratike është ndalur në Korçë në turin e tij të takimeve. Para mbështetësve, Basha shprehur se shqiptarët po e humbin besimin te reforma në drejtësi, pasi prokuroria nuk po heton të korruptuarit. Do të ishin të pandehur në qeli, aty ku kanë quar Klevis Balliun, sepse mbron nënat dhe babalarat që mbrojnë shtëpitë tyre. Aty do të ishin sot, po të kishim një prokurori të paktën sa të Kosovës. Aty duhet ishte Damian Gjiknuri, aty duhet ishte Vangjush Dako, aty duhet ishte Shazim Sejdini, aty duhet ishte Taulan Bala, aty duhet ishte vetë Edi Rama. Me gjitha të Basha shton se me Partinë Demokratike në pushtet reforma në drejtësi do të shkoj për para si pas përcaktimeve kushtetuese. Edhe një herë, kryetari Partisë Demokratike ka theksuar se nuk do të ketë zgjedhje në 30 qershor. Data e zgjedhjeve të parakoshme nuk është e parëndësishme, po zgjedhje me Edi Ramën kryeministër Shqipëria nuk do të ketë më. Takimet Basha i ka vazhduar në Devoll. Në bashkëbisedimin me fermerët ai u shpreh se Partia Demokratike do të aplikojë një skem vjetore prej 100 milion euro subvencione. Kriteret kryesore sipas tij janë sipërfaqja e tokës që kultivohet dhe numri krerëve që do të mbarështohen.